Përshëndetje, unë jam Artjola Qelemeni, kam përfunduar studimet pranë Universitetit Katolik Zoja, shillit të Mire, dega infermieri me rezultate maksimale. Fal diplomës europiane, sot, pak muaj pas diplomimit, jam punësuar pranë klinikës private Melita Klinik në qytetin e Bolzanos në Itali. Të dashur maturant, nëse doni një zgjidhje të sigurt për të ardhmen tuaj, zgjidhni Zoja, shillit të Mire.